Peshku si noqe arta. Për shurimë, jo bëse, që po si e që e shgur. Kjo madam Fufuja si e festoj që Valentinin. Signora si e një. Madam, që nga me miza. A, që e dy, e tre. Më shkujti mesazh, më shkujti poezi, më bëri këngë, kushtuar mua, tash si ka edhe akoma në YouTube. I ka po, më lulli. Po, ma kape më i me dosë. Ja, më se kape me dosë. Kape me dosë. Par zote se na më kape syri. Sëtë ki më të qenit zi. Sëtë ki më të qenit zi. Yrë farë. O, po lere, po si u puthë me u shkita, me lule, me të... Ma e të lodhur pes lektufat. Pes lektufat. Keno një të dashu, i dërove në një gjeja, në një puthi, nuk është e... Jemi single. Me pëshorë të shpim. Juroj gjithë qimë dhe të dashurojnë sa më shumë për pëshorëja. Tani e mira si e të dashurojnë një një, po të një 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 Kur jemi mirë me njëri tjetrin, me shëndetje mirë festojmë çdo ditë. Nuk është vetëm ditë fest, është gjithë jeta fest. Çe Valentini zemër, si festove? E festova shumë bukur. U kënaqe shumë. Mirë është ta festosh një ditë po. Të ditët e vitit, si mendon? Gjithë ditët i festojmë ne. Kjo ka rënd. Valentinin e bakosa më bukur më mirë puna, të kesh një femër krau bukur. Ah, bravo. Ai femër. Po pse mos i jesh? Po ti si gjati? Po që gjithëm. Great success. Ti se do t'i gjasme, ha? A mon më në kënë ojët. Ti... Ajta provojsh jetë, shofi se. Se Valentini, si festove? Mirë. E festove gjithmonë? Pa. Vetëm fare kam festuar. Po shumë mirë dhe unë beqar jam, po sot është dita për neve, beqar dhe. A, sot e kemi nditën deve. I bëra i dhurat të fejuarës 2 çokolata. E dua sa 100%. Shumë mirë, për një ditë. 100%, për gjithë jetën më çfarë? Për gjithë jetën më çfarë? Po puthje i dhe seks bën apo jo? Ha, seksi ne kemi. Ja, iku fysh. Seksi ne kemi si punë peshkut ne, e kupton. Si për ka peshk. Si peshkun si në oqeanë. Nuk e festova. Kam qenë punë gjatë gjithë kohës. Sot, për mua është Valentino çdo ditë, nëse. Ja, këtë dua. Për të gjithë. Po si festua fami? Ne kemi mbaruar punë, kemi mbaruar punë. Festova me vjerrën, u kënaqëm. I futëm edhe i kërcim. Me burrin, me fëmijët. Jo, s'është vetë për ditë. Ti nuk e do burrin për dhuratë ose ai ty? Po, nuk do të pazardoj. Për qejf me. Sa dush, me shumic. Great success. Me shumic, për zotin, me shumic. Me shumic, bravo, do me thënë ti e trendi. Se Valentini ti e feston se më bukur? Jo. Jo se festove, kisha dhe se festove, di e kisha. Nga që kam festuar tër viti, më rënde. Dëshurit, jo bën seks, jo po si e gjë shgruar. Po ta festojmë, sa të me. Festoj, luaj fen. Dollëm qik, për qatë bëjmë? Shëshurit. Po, me shëshurit. Që duam njëri tjetërin sa më shumë. Mos ketë zënë ka mes njëri tjetërit. Kaq. Dajan, sot ishe një ditë e bukur. Ndoshta koha e vrejtur, për ne ishe pranverë. Edhe tema ishte për Shën Valentini. Sot ishte për beqarët. Por jam kënaqur të gjithë të intervista që mora. Dhe këshin bërë seks ishin shembur. Edhe këshin shtrirë dhe kemi shtrirë. Thanë jam kënaqur, jemi relaksuar. Isha dha këshu të kënë shqiptarët. Gëzim, dashuri, kjo qoftë për të 365 ditët e vitit, unë të puth fort që jemi në studio. Ajde, quna bëni që e vajza, jetë ashe shkurtër. Ciao! Ajde, zjarë, quna, zjarë, hopa! Hop! Shurim!